Dënon ato. Unë flenja mi pasta. Dënon ato. Por nuk shkoj ka ato. Ato bën bashkë me ne. Vjen ti. Nuk futesh ti shtratem. Nga mali tregon mu. Shtrati jam rritu ti, shtrati jam rritzit. Po çe pyet. Ti ishi shtratin tim, iki. Ishi shtratin tim. Ishi shtratin tim sjell. Nuk futesh në shtratem do ti ashtu. Iki, nuk ti ti më tregu mu o me. Ku kam lind nuk ishte projektim. Nga baca zef. O zdroj. Ku kam lind unë? Mos e përmend familjen e me mo hera por e fundit. E përmend se kam respektu. Ti je turpi familjes tone. Ti je turpi familjes tone. Turpi familjes sime. As turpi po abstan. Je turpi i Bob Stan. Tash un budalla. Me çdo më përmend familjen po ta tham. Ike pra, ik, ik. Shkoj laj kom se na. Vetëm ne gjys kemi përmend familjen. Ty hajde ta përmend ne bajmë gjithë bash. Shefësi ke kom. Hajde pa lepi. Po shefe mor si ke po hajde në pi kom te tuja zdrola. Ke kultura, ke edukata, je njeria. Ik, ik. Nuk e di po tregu edukata. Me kom zdrol më shtrat. Ike re me. Me kom te zeza, ke kom zi. Ike edhe këto si merr mua këto ti. Shefësi ke. To si merr mua. To si merr mua. Ke kom zi. To nuk i merr mua. Shefësi ke kom zi, ke kom zdrol. I ke kom zdro. O zemë se me e rovën date. I ke kom palo, jam kom palo. Po mirë, si që në putëm shtrate me kom palo. Ushi, ushi, ushi. A ke turp. Unë të këfysh. A ke turp. Unë të këfysh. A ke logik. A ke logik. O djoll, jetë tre dhe të sa vjetë. Ure ka u ke i gjatë ajde, rovë mërë, se di ikëshe. Jetë tre dhe të sa vjetë. A ke logik. Je 30 të sa vjeç djol, me kom zdrol, shkon në futesh në kravat, e presh. Nuk je ti. Nuk futesh, nuk i prek zhënat e mia personale, mo zero. Mirë, okay, ik. Mos i prek mo. Më rregullë ik. Shkonë merr, shkonë mvjedh rrobat. Ik. Shkonë mvjedh parfum. Jo, jo, ma dha. Jo, ja, as parfum as gjë. Parfum, mos i prek. Pa çanto 200 lekë që ke bletë ti erë më. Mos i prek. Parfum thotë. Mos i prek. Po shoh me ti. Mos e përsi ti më. Do them ti. Mos i prek. Just. Ik, po e ne si ka fatë ti. Ik, po vetëm ta lej ashtu. Do i kjo, na tregon ti ne. Ne 50 ditë tu, vjen me ditë gjys ini, hajde. Hec. O vëlla, ngjoj këtu. Ngjoj mua këtu. Nuk du me hargju u frimë me ty, se nuk je i vlefshëm për mua. Nuk je i vlefshëm, nuk kam të i bënë si gjonë, këzën. Shemër, lorë, shemër, ja. So nuk gjoja... Nuk je i vlefshëm për mua. Mirë. Jetë mbo me hargju u frimë, këtë me ty, o jena. E vetë një gjonë që ti më shqetëson, ashtë kur prek. Po, ti! Po, kjo tjetra... Po, vlorë, le më vlorë, le të vlorë. Merë dhe lollën. Le të amarë. Pik ti me. E vetë një gjonë që më shqetëson, o këzën, lutëm. Vlor, le. O Gjesit, lutem, o Gjesit, le. Hadi ta dërgoj këtë kërpati, sa e smuja. O le, o Gjesit, lutem, duro. Se e vesh në kësu. Gjani, e vesh, e vesh për tregu fërë. E, po në, shtire me bojë zëtë gjirë, vlo, të full me cikore. Se na, si na, s'me ka pjell lupa njëve. O, këzën, am leta mërë e shtan, vlo. Nuk më shqetëson ekzistenca jote në shtëpi se nuk të shoh si ekziston. Çfarë thash i fortë? Por të lutem, mos hyj me kom palo me shtratim, o vëlla, se ja kam të zi. Me atleti kanë pasur, po ik. Por nuk si ke hyj me atletin shtratim ku un flera, jem të rrezimën tre. Ku i pyeti ka shpjet kamerat? O djali, o provokues, dolën ti provokuese. O djali, mos hyj me shtratim, një sekondë të jetë mia. Po ti mos i prek, lutem mos i prek gjërat e mia, o gjigant. Nuk do më harxhu frymën me ty. Ku i kanë prek gjërat e tua? Mos mua afro. Ke marr pantallona, më ke vjet, ças më ke vjet ke rofti. Ku? Mos mi prek. Mos mi prek, mos mi prek mor bu. Mos hymër më shtrat me kom palo me shtratem. Baba balon, si sa ti. Mos hym shtrat me kalo me, ore mos hym shtratem me kom palo. Mirë pra ik, okay. Nuk flet dot si zhulës mor bu. Ha e kupton këtë pjesë. Hiqi. Mos u fut. Mos u fut. Mos u fut me gjëra personale mor janë. Mos u fut mor janë, ojan. Mos u fut. Ore personat e mia personale unë të tregoj. Mirë, hajde çik më vonë. Mos u fut ore, mos u fut me kom palo me. Mos u fut. Po ja, unë i futim me, do të futem sy të atëqur. Po hajde futu. Hajde. Hajde më. Po ajo. Hajde. Ja, s'po bule. O le, hajde. Hajde shtu. Hajde shtu. O eno. Shko futu, hajde. Hajde. Hajde vëlla. Hajde futu. Digite çorapët i ndroj ke garderobë. Hajde re fut, hajde re mu fut në shtat. Hajde. Di them, di ndroj ke garderobë sa në pisëm. Hajde. Do marr gjufër, hajde. Aja të zërë si të tarë para me e... Aja të ardhër mua fotë, rëbursës, po shumë. Aja të ardhër mua fotë, afrika të sakë, hajtë. Provokume për e pra, aja u ba bashkë dhe produksionit. U ba dhe adu, e bambu e vaj, u kutnajë. Po se do vire e stisë të bëjë, po igatë.